Mbyllja disa degve në universitetet të ndryshme të vendit ka ngritur një grup studentësh në protest para Ministrisë së Arsimit, të cilët kanë kryer në mënyrë simbolike homazhe para këtij institucioni. Ata bëjnë përgjegjës Ministrinë e Arsimit pasi sipas tyre problematikat e përmendura prej tyre po shpërfillen. Sipas përfaqësuesve nga qendresa qytetare, mbi 71% e programeve prioritare rrezikojnë që të mbyllen. Universitetet tona po boshatisen çdo ditë më shumë. Gjatë 4 viteve të fundit janë larguar mesatarisht 8 student në ditë ose rreth 3000 student në vit nga universitetet publike. Ne sot gjendemi përpara Ministrisë së Arsimit, e cila ka përgjegjësinë kryesore për braktisjen e auditorëve dhe degradimin e arsimit. Nëpërmjet vendimarrjeve politike, të cilat sistematikisht janë marrë pa analizë, sot nuk ka tregues që këto vendimarrje të kenë përmirësuar arsimin. Për kundrazi, ato kanë penalizuar të rinjtë shqiptar. Do kisha dashur sot me ju të ndaj disa shifra që vinë nga Universiteti i Shkodrës. Ndoshta duke bërë një paralelizëm të regjistrimeve të studentëve në vit të parë për atyre që vinë nga matura shtetërore. Në një krahasim nga viti 2016 me ato që kemi që kanë qenë po në vitin e fundit në vitin 2022, ndoshta për të parë një panoramë më të qartë të asaj se si është gjendja e universiteteve të rrethëve. Në vitin 2016 në degën drejtësi në Universitetin e Shkodrës ka patur 296 student regjistruar, ndërsa sot në vitin 2022 ka vetëm 52 student. Në degën gjuhë tërsi ka patur 81 student të regjistruar në vitin 2016, ndërsa sot ka vetëm 11 student. Ndërkohë kur dega gjuhës shqipe në Beograd ka 10 student regjistruar. Dega matematik kishte 33 student të regjistruar në vitin 2016, ndërsa sot ka vetëm 8 student. Dega fizik, 29 student të regjistruar në vitin 2016, ndërsa sot nuk ka fare student. Dega histori, ka patur 86 student të regjistruar në vitin 2016, ndërsa sot ka vetëm 3 student. Dega biologji kimi, ka patur 61 student të regjistruar në vitin 2016, dhe sot ka vetëm 9 student. Dhe ta mendosh që dega më e preferuar vazhdojnë të mbeten infermjeria e përgjithshme si një trend i viteve të fundit, si një pasaport e mirë për tregun global të punës. Ndërkohë në Universitetin e Shkodrës, Luç Gurakuqi, degët më të rrezikuara janë ato të shkencave eksakte si matematika, fizika, biologjia dhe kimia, të cilat prej vitesh ka një numër të vogël studentësh, por rektorja e Universitetit të Shkodrës, Suzana Golemi, pak kohë më parë ka bërë ditur se nuk do mbyllet asnjë degë, pasi këtë vit vjetre një rritje numrit të studentëve.